Po imagjino ti kishte ra mes atyre dhrasave. Oh, kuku për mu. Është shumë çun i mirë. Po mali gjete më? Tut, ato pantullët. Jo, i kam i parë tjera funi parë, shpjegimi s'fi gjej. Okej. Ka vjero di. Shikon në për dollape. Ja pa i gjej, dikon janë hupse, po bëja e gore. Mali pas ka qenë Lula. Tamam. Për pas kemi ditë? Së pas kemi ditë, mali pas ka qenë ta puthësh më pa. Jo, këto... Nuk. Po është ulë sepse edhe ai s'e di dot më ato. Po. Nuk e di, muhabetet e Juelës po fillojnë më... Nuk mundem, jo se së mbrojte ti mu, jo po të... Ai si na ka shajt ne, po ti pse si mbron femrat? Zot. Varja. Hajde sot do jetë besoj prime me qetë për ty. Do jetë më bombardus për mua. Po nëse flasim. Kështu them unë, sot i qetë edhe vetëm kur... Shumë mirë, moj. Po si e thot i herë ky Gerti që unë jam fut se më kanë thënë mu më kanë thënë që rish pute Selinën, mbaje, largoje direktivat nga dikush tjetër, kupton ti? Si e thot i herë? Si e thot, shumë out. Veç me qenë, nuk e di. Pas unë nuk mund të drejtoj ty. Edhe unë që kam qenë më afër te, s'të kam thënë informacione nga jashtë, këto janë të lezetshme. Po të gjënë. Se çun i mirë është ky Gimbo, realisht. Edhe duket që të ka shumë që është i dashur. Shumë i dashur është. Shumë. Dhe di po ja thoja, se vjen të flet kështu. E di është e ka një hap, dy hap, edhe se të rri kështu. Oh, oh, pse kështu që e ka. E di është vetaj, me thonë e ka në natyrë, ama kur ai edhe të pëlqen se mund zmallohet gjëja. Se unë e di që ti ke disa parime, limite dhe unë e di shumë mirë që këtu s'do bëhet kurrë këto që me, këta njerëzit që mendojnë disa gjëra s'do bëhen kurrë. Sipas mendimit tim se ke këto parimet, di shumë mirë, ama ai të pëlqen, pse jo, le të pëlqej, s'të mungon gjë, gocë e mirë, e gjitha, e bukur, e inteligjente, shumë mirë, të rrija, kupton. Të vigjilente këto që të thash. Te kravati të rrive që të pëlcasin.